Po dale edhe të hece sikur këtë bota normale që ecë. Me ti me donë me pi një çaj, një kafe, në herë pas here me ndru ambientin. S'po tham unë mu bo rrugaç në 24 orë me gratë rrugëve me qëndru. Edhe atë se tham. Pi në ekstrem në ekstrem mos dalim. Po njëri herë pas here do thotë e përkushton një kohë edhe për bashkëshortin e vet. Bonton, bontoni dhe trendi i komunikimit do thotë ndryshon me kohën, duhet me qenë in me kohën, jo in me teknologji e këne me gru mu sjell sikur në 1976, më kupton. S'o në rregull kjo, 2025 jemi. Jemi 2025, o vëllezër. Që të pas kujdes, se edhe botkuptimi bashkëshort dhe bashkëshorte ka evolu. Përderisa ai botkuptim nuk është ndesh me rregullat dhe parimet fetare, nuk prish kurrgjo punë që ti me qenë në rrjedha me qato bontone bashkore që i ka. Dhe me doj mos na duhet mi përmend këto momente. Po. Mos me shku as ekstrem, mbyllt, mos me shku as ekstrem, që 24 orë do të me nejtë rrugëve. Edhe ajo nuk është jetë bashkëshorte, ajo është jetë rrugore. S'ka nevojë bashkëshortën me dash jashtë rrugëve, në ulicë na thojmë në shkollë. Nuk e ka vendin ku e do, sikur do që bëjnë, kupton, duhet me do në kafe, edhe ai mi tregu ketëve, e Allah këshire unë e du grun. S'ka nevojë edhe kështu me bo. Te shtëpia e do grun. Duje te shtëpia. Po, duaje te shtëpia, e ka vendin e vet.